Në zbatim të programit të bashkëpunimit për vitin 2015 me disë tona të armatosura dhe forcës detare shqiptare me flotën detare të Republikës të Turqis, nga data 13 dhiri më 15 shtator 2015, po zhvillun një visit portuale në durës, anija e rojes breg turke të CSG Jasam 704, Qëllimi i kësaj vizite është të trajnimi dhe bashkveprimi me disë forcës sondetare dhe anijeve të rojës bregdetare turke për operacionet e kërkim shpëtimit në detë. Në nëgjesin e datës 13 shtator, anja të së gësëja sam u prit në ujra tona teritoriale nga anja jone rojës bregdetare Arshangel 04. Si pas njoftimeve krahas aktiviteteve me autoritetet dhe komunitetin civil, e ku Turke do të zhvilloj stërvitje të përbashkët me efektivat e anijeve të grupit të dy të patrullës së flotilje son detare, kërësisht ato me tematik, sinjalistik detare, sinjalet e komunikimit, patrullimi i përbashkët, procedurat dhe operacion bordimi, blokimi elementëve terrorist në e të tjerë. Bas ditën e datës 15 shtatorë, një turke të cësë gëja sam 704 do të largohet nga aporti i dursit. A ka këto për masa, me gjatësi 88 12 dhe 12 meter, tona është 1775 ton, shpejtës i 22 njëje, është prodhimi viti 2012 në përdorim të rojës bregtetare turke.